Aksionet humanitare të Komisionit Bereqeti kanë vazhduar gjatë muajit të Ramazanit, por dhe në prag të festës së Fitr Bajramit. Bëhet fjalë për një numër të madh të pakove ushqimore, të cilat do të shpërndahen familjeve në nevojë. Nga Bereqeti shprehin besimin se fal donatorëve të shumtë do të vazhdojnë me aksionet e tilla edhe në të ardhmen. Fillimisht shfrytëzoj rastin t'ju uroj gjithë dhe besimtarve musliman këtë festë madhështore, festën e Fitr Bajramit, duke lutë Zotin e madhë dhe që Allahut ne ketë pranuar gjitha adhurimet, lutjet dhe gjithmonë qofshim të lumtur në familjet tona. Bereqeti i cili funksionon kuadër të Mexhlisit të Bashkisë Islame të Ulqinit për këtë festë madhështore, pra që shpërndan përsëri rreth 130 pakoe. Kemi filluar aksionin këtu në qytet Ulqin, anë Malit, domethënë edhe Kranjin. Nuk po mungon, falenderojmë Zotit, nuk po mungon vullneti dhe dëshira bamirësave për me kontribu dhe me ndihmu. Ne kemi pas tash gjatë Ramazani, kemi pas shumë shpërndamje, shpresojmë që edhe në të ardhmen, domethënë do të vazhdojmë me shpërndarje të tjera. Nga janë zakonisht donatorët që ju ndihmojnë në këtë aksione? Donatorët i kemi këtu të vendit tonë, kemi pas shumë cilët na kanë thirrë edhe nga jashtë, nga Evropa, Amerika, kështu që Zot inshallah i ndihmon e i ndëron me të mirat e ti, sepse aja pasuri që nxirret për t'ju dalë ndihma ti që ka nevoj, Zot e ka marrë për obligim me jashtu pasurin, me jashtu bereqetin.